Me rastin e 70 vjetorit të lindjes së skulptorit të madh Kristaş Rama, në sallën e Galerisë Kombëtare të Arteve janë ekspozuar disa prej punimeve më të bukura të artistit ndër vite. 38 punime në teknika të ndryshme janë ekspozuar në shenjë kujtimi dhe respekti për skulptorin e popullit, punë që i përkisnin periudhës së viteve 1945-1998. Në këtë ekspozitë është paraqitur një pjesë e krijimtarisë së Ramës, realizuar gjatë viteve 60-90 e që i përket realizmit socialist, së bashku me një koleksion privat të periudhës pas viteve 80, cilat ruheshin nga familja autorit. Në ekspozitën retrospektive Pik Takim në Memorie, janë ekspozuar një sër veprash të autorit kryesisht në përmasa të vogla, në materiale si gur lumi, qeramik, allçi, bronze të tjerë. Në ceremoninë organizuar me këtë rast së bashku me pjesëtarët e familjes së skulptorit të madh, ndodheshin dhe shumë prej miqve dhe kolegve të tij më të ngushtë. Salih Shijaku, një ndër piktorët dhe miqtë më të afërt të artistit, ka kujtuar disa nga kohët e kaluara së bashku. Kristaçi në fakt ka qenë një nga figurat, një nga artistët më njerëzore dhe më sens, edhe i të shuaj për një komunikim delikat edhe të sinqert. Skulptori Kristaç Rama është cilësuar si një ndër pedagogët kryesor të skulpturës monumentale dhe është përblyer me disa titujt si skulptori merituar, skulptori popullit, docent, se dhe me një sër çmimesh të Republikës në shumë prej veprave të ti. Gjatë gjithë veprimtarisë së tij artistike, këtij autori numërohen rreth 178 vepra, e fundit realizuar në vitin 1998, një portret me material gur lumi, nusja e katërt, vendodhen e së cilës autori nuk arritu ta shkruaj pasi ai vdiq papritur në studion e tij, duke punuar në moshën 66 vjeçare.